Çfarë po bëjnë? Shërbëtorët e Belinda Ballukut dhe të Edi Ramës kanë vendosur përjashtimin e deputetëve të Partisë Mundësia nga Kuvendi i Shqipërisë. Pse ikni zoti kryetar? T'ju vijë turp. Turp. T'ju vijë turp. Turp zoti kryetar, turp. Turp. Do të vijë turp. Ha, qesh Taulant, ë? Ja dole, ë? Shiko çfarë fytyre hajduti. Shikojeni fytyrën e hajdutit. Doni një fytyrë hajduti, ja ku e keni. Taulant Balla, bashkë me atë që pret veshët si mafioz. Ja ku janë. Ju ka ardhur fundi. Ju ka Taulant, të ka ardhur fundi Taulant. Ja fytyra e hajdutit. Kush i ka vjedhur shqiptarët në 35 vjet? Ja ku është. Shikojeni mirë, shikojeni, ja ku e keni. Ja dhe kryeministri i Shqipërisë që i fshihet qytetarëve dhe i sulmon. Bredh nëpër Europë Dhe pastaj vjen këtu, për ça ka ardhur në parlament? Sepse do votojë ligjin për amnistinë, për të nxjerrë të burgosurit nga burgu. Prandaj ka ardhur këtu. Ja dhe kryeministri që i ka dhënë Shqipërisë tre qeveri të korruptuara. Që mbron të korruptuarit nga burgu. Ja ku e keni. Të nderuar qytetarë, ky është ai që u ka vjedhur, që u ka vjedhur të ardhmen, që u ka vjedhur pronat, që ka vjedhur paratë që duhet të shkonin në shëndetësi, në arsim, bashkë me Belindën, bashkë me Erion Veliajn. Por tani njerëzit e kanë kuptuar dhe duan fundin tënd, duan dorëheqjen tënde. Duan të duan në burg. I ke dëgjuar qytetarët apo jo? Dëgjoji mirë, të duan në burg. Sepse i ke vjedhur, janë shqiptarë. Nuk janë iranianë, nuk janë serbë, nuk janë grekë. Janë qytetarë. Janë qytetarë punëtorë dhe të ndershëm. Që dinë të ndajnë të keqen nga e mira, jo si puna jote. Që nuk ke moral, nuk ke parime. Për ty pushteti është gjithçka. Nuk ka asnjë rëndësi, nuk ka të mirë, nuk ka të keqe, nuk ka të drejtë, nuk ka të gabuar. Çdo gjë mund ta bësh. Kjo është diferenca. Dhe qytetarët duan një, një Shqipëri ndryshe. Nuk duan më Shqipërinë tënde. Shqipëria do i kthehet shqiptarëve. Shqipëria e shqiptarëve. Shqipëria do ju kthehet shqiptarëve, prandaj kanë dalë. Prandaj kanë 18 ditë që protestojnë, edhe në këtë moment. Ja ku e keni. Ja ku e keni. Nuk është burrë të japi dorëheqje. Nuk është burrë të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Di vetëm të kërcënojë. Të doli boja u pasurove në kurriz të qytetarëve, vodhe popullin më të varfër në Europë. Je banal dhe qesharak. Lëre Partinë Socialiste, fol për çka ke vjedhur. Fol për Belindën. Dhe hajde në zgjedhje, pse s'del në zgjedhje? Në gjithë botën kërkojnë dorëheqjen tënde. Në gjithë botën i ke parë shqiptarët. I ke parë sa sa të vendosur janë. Ore të duan në burg. E mendoje ndonjëherë që do të nxirrnin para drejtësisë, e mendoje ndonjëherë. E kishe menduar ndonjëherë? Jo, se po ta kishe menduar, s'do kishe bërë atë që bëre. Po, s'do vesh ti. Je i paprekshëm ti. Po për për çfarë ke vjedhur? Se Belinda i ka vjedhur ato para vetëm, ti s'e dije. Për çfarë kam vjedhur unë? Jo, jo, po Bel, ti s'dije gjë për Belindën. Ti nuk dije gjë për për Veliajn. Ti nuk dije gjë për Beqajn, ti nuk dije asgjë. Ti s'dije asgjë, ti je viktimë, u i shkreti ti. Po të paskemi rënë në qafë. Do ikësh si çdo autokrat banal që ka parë ky vend. Çka iku çdo Do përfundosh në autokrat. burg. Do ikësh. Edhe Do i urryer përfundosh në madje. burg. Edhe i urryer. Do përfundosh në burg. Do japësh llogari, ta dish. Do japësh llogari qytetarëve, ta dish. E, shi se ka, si e katandise parlamenti, shiko. Fillojmë procesin e votimit, hapet votimi për prezencën. Ju lutem votoni prezencën. Zoti Shehaj, qetësi, mos merrni avantazhin e timbrit, ja u kam thënë gjithë ditën sot. Votoni ju lutem prezencën. Prezencën ju lutem. Ju lutem. Tërheqje vërejtje sipas nenit 64 për zotin Shehaj. Votoni ju lutem. Mbyllet votimi për prezencën. 84 deputetë prezent. Fillojmë votimin e akteve. Vërejtje për zotin Shehaj. Vërejtja e dytë për zotin Shehaj. Vërejtja e dytë për zotin Shehaj sipas nenit 64. Fillojmë me votimin e akteve. Pika e parë, projektligj për dhënie amnistie. Ky akt kërkon shumicë të cilësuar votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Si t'ia bësh? Zoti Shehaj, ju lutem, vazhdoni votimin! Zoti Shehaj, mos pengoni votimin! Ju lutem, vazhdoni votimin! Vazhdoni votimin, ju lutem! Zoti Shehaj, neni 65, përjashtoheni nga seanca plenare. Përjashtoheni nga seanca plenare, na lini të vazhdojmë seancën. Jeni të përjashtuar, sipas nenit 65, nga seanca plenare. Vazhdoni në oborr me TikTok-un tuaj, ju lutem, jo këtu, mos na shqetësoni ne! Flisni me audiencën në oborr, tek oborri, te lulishtja. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet projektligji në parim. Ju njoftoj se për këtë projektligj janë paraqitur amendamente nga deputetja Jorida Tabaku, Bujar Leskaj dhe Fidel Kreka. Kalojmë në votimin nen për nen me karton, sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1. Pro, kundër, abstenim. Ju lutem, votoni me karton! Pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2. Pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 3. Pro, kundër, abstenim, miratohet. Para se të fillojmë votimin e nenit 4, në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë amendamentin e deputetes Jorida Tabaku. Në nenin 4 është jeni i përjashtuar nga seanca, mos vazhdoni më tej, ju lutem. Jeni i përjashtuar. Nuk ju pranoj në protestë edhe nëse bërtisni. Ju lutem, tani dilni jashtë. Neni 4, pika 1, germa “dh”, hiqen nenet 119 dhe 120. Në bazë të nenit 75, pika 3 e Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zonja Tabaku nuk ndodhet në sallë. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Me elektronikë, ju lutem. Me elektronikë. Sa vota duhen? Ajo. Sa veta janë? Atëherë, 84 jemi. po. Mbyllet votimi. 0 vota pro, 0 abstenim, 84 kundër. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me votimin me karton të nenit 4. Neni 4 me karton, ju lutem. Pro, kundër, abstenim. Votoni, ju lutem, me karton. Neni 4. Pro, kundër. Miratohet. Para se të fillojmë votimin e nenit 5, në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë amendamentet e deputetes Jorida Tabaku dhe Bujar Leskaj dhe Fidel Kreka. Fillojmë me amendamentin e zonjës Jorida Tabaku. Në nenin 5, pika 1, germa “a”, shprehja “një vit e gjysmë” zëvendësohet me “2 vjet”. Ndërsa në germën “b” shprehja “një vit” zëvendësohet me “një vit e gjysmë”. Akt i shëmtuar është ky që bëni ju, zoti Shehaj, jeni të përjashtuar nga seanca. Në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zonja Tabaku nuk ndodhet në sallë. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Me elektronikë, ju lutem! Mbyllet votimi. Mbyllet votimi. 0 vota pro, 0 abstenim, 83 kundër. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e deputetëve Bujar Leskaj dhe Fidel Kreka. Në nenin 5, pika 1, bëhen këto ndryshime: Germa “a” nga “një vit e gjysmë për personat e dënuar”, zëvendësohet me “2 vjet e gjysmë” dhe germa “b”, shprehja “një vit për personat e dënuar burra”... Atëherë, në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zoti Bujar Leskaj dhe zoti Kreka nuk janë në sallë. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 0 vota pro, 0 abstenim, 83 kundër. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me votimin me karton të nenit 5. Neni 5 me karton, ju lutem! Pro? Kundër? Abstenim? Neni 5 me karton. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Para se të fillojmë votimin e nenit 6, në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë amendamentin e deputetes Jorida Tabaku. Në nenin 6, pika 1, hiqen nenet 119 dhe 120. Në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zonja Tabaku nuk ndodhet në sallë. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Votoni, ju lutem, me elektronikë! Mbyllet votimi. 0 vota pro, 0 abstenim, 83 kundër. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me votimin me karton. Neni 6. Pro? Kundër? Abstenim? Ju lutem, votoni! Neni 6. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 7. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 8. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet në tërësi projektligji. Kalojmë te pika 2 e rendit të ditës, projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin nr. 8378, datë 22.7.1998, Kodi Rrugor i Republikës së Shqipërisë, të ndryshuar, nismë e Këshillit të Ministrave. Ky akt kërkon shumicë të cilësuar votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Ju lutem, votoni. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet projektligji në parim. Ju njoftoj se për këtë projektligj janë paraqitur amendamente nga deputetët Ulsi Manja dhe Erion Braçe. Përmbajtjen e amendamenteve mund ta gjeni në sistem në sallë. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1 pro kundër abstenim. Votoni lutem. Miratohet. Neni 2 pro kundër abstenim. Miratohet. Neni 3 pro kundër abstenim. Miratohet. Para se të fillojmë votimin e nenit 4, në bazë të në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë amendamentet e deputetëve Ulsi Manja dhe Erion Braçe. Amendamenti i parë, para nenit 4 shtohet një nen i ri i cili merr numrin 4 me këtë përmbajtje dhe nenet në vijim rinumërohen. Neni 4. Nenin 115 fraksion 1, pas pikës 10 shtohet pika 10.1 me përmbajtje si më poshtë. 10.1. Drejtuesit sipas legjislacionit penal në fuqi, I shtyhet për një periudhë prej një vit e një vit e drejta për t'u pajisur me leje drejtimi pranë sistemit të autoshkollave si masë administrative ndëshkuese. Kur drejtuesi i mjetit është i mitur, afati për t'u pajisur me leje drejtimi pranë sistemit të autoshkollave shtyhet për një periudhë dyvjeçare nga momenti kur i lind kjo e drejtë sipas legjislacionit në fuqi. Organet e Policisë së Shtetit dhe Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor kujdesen për evidentimin e kundërvajtësve dhe kryerjen e procedurave përkatëse të regjistrimit në sistem. Në bazë të nenit 75, pika 3 e Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zoti Manja, zoti Braçe. Zoti Manja. Dakord, dakord. Dakord. Është edhe të gjitha amendamentet që kemi propozuar së bashku me kolegen Braçe janë konsultuar me ministrinë përkatëse dhe kemi dakordësi për të gjitha amendamentet që kemi propozuar me përjashtim të një gërme tek neni 5 që kur të vijë radha do ta marr fjalën. Okej. Atëherë hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Me elektronikë. Çfarë ke këtë fjalor? Zoti Shehaj, jeni pa të drejtë fjale, jeni të përjashtuar. Edhe po po ndot po ndotni, po ndotni këtë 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 sallë me fjalorin tuaj. Edhe po jepni shembullin më të keq për ata të cilë të cilëve ju drejtoheni përmes TikTok-ut tuaj. Hedhim në votim amendamentin, hapet votimi me elektronikë. Pra, votoni. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër, miratohet amendamenti. Vazhdojmë me votimet e amendamentit 2 të deputetëve. Pas nenit 4 që miratuam, shtohet një nen i ri i cili merr numrin 5 me këtë përmbajtje dhe nenet në vijim rinumërohen. Neni 5, në nenin 117 fraksion 1, pas pikës 4 shtohet pika 5 me përmbajtje si më poshtë: 5. Drejtuesit e mjeteve, të cilët janë pajisur me leje drejtimi të kategorisë B, brenda 24 muajve të fundit i nënshtrohen këtyre kufizimeve të posaçme. Pika A, kufiri i lejuar i alkoolit në gjak është 0.0%. Pika B, shpejtësia maksimale e lejuar është 90 km/orë në autostrada dhe rrugë interurbane kryesore, si dhe 80 km/orë jashtë qendrave të banuara. Pika C, po zoti Manja? Zoti Shehaj, shpërnda, shpërndani pak ngarkesën me zotin Kapri, ju lutem. Zoti kryetar, pikën C të nenit 5, ne tërhiqemi nga pika C e këtij neni, pasi në dakordësi dhe me ministrinë është në përputhje me direktivën kjo që ne kemi parashikuar, por nuk ka për momentin mekanizëm zbatimi të pikës C në lidhje me këtë që kemi kërkuar tek neni 5. Në këto kushte ne tërhiqemi nga pika C, po vetëm nga pika C e këtij neni. Dakord. Atëherë vazhdojmë me pikën Ç, mos respektimi i kufizimeve të përcaktuara në këtë pikë, merret masa plotësuese e pezullimit të lejes së drejtimit për një muaj dhe heqja e pikëve sipas përcaktimeve të akteve nënligjore në fuqi. Pika D, pas përfundimit të periudhës së provës prej 24 muajsh për pa shkelje, kufizimet hiqen automatikisht për drejtuesit e mjeteve të cilët gjatë një viti konstatohet se kanë kryer dy shkelje të normave të sjelljes ose të kufizimeve të përcaktuara në këtë pikë, si dhe u janë hequr të paktën 10 pikë, periudha e kufizimeve zgjatet edhe me një vit. Në bazë të nenit 75 pika 3 e Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më pak, për jo më shumë se 7 minuta. Zoti Manja, zoti Braçe? Po, fjalën atëherë hedhim në votim amendamentin me ndryshimet e propozuara, hapet votimi me elektronikë. Votoni ju lutem. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet amendamenti me ndryshimin e propozuar të pikës C, nga e cila propozuesit u tërhoqën. Vazhdojmë me votimin e amendamentit të tretë të deputetëve. Pas nenit 5 që miratuam, shtohet një nen i ri, i cili merr numrin 6 me këtë përmbajtje dhe nenet në vijim rinumërohen. Neni 6. Në nenin 127, pika 3.1, bëhet ndryshimi si më poshtë: Pas togfjalëshit “shkelur”, hiqet fjalia “i njëjti rregull aplikohet edhe për lejet e drejtimit të lëshuara nga shteti shqiptar, në rastin kur kundërvajtësi jep pëlqimin”. Në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Po, zoti Manja. Në fakt, shumë shkurt për ndryshimin që propozohet në nenin 127, pika 3.1, të Kodit Rrugor. Ndoshta është nga ndryshimet e rëndësishme që paraqesim. Pas këtyre ndryshimeve dhe pas hyrjes në fuqi të këtij ndryshimi, nuk ekziston më mundësia e konvertimit të masës së kundërvajtjes së pezullimit të lejes së drejtimit me dyfishin e gjobës për drejtuesit me leje shqiptare. Ky rregull mbetet vetëm për ata drejtues mjetesh që janë pajisur me një leje drejtimi të lëshuar nga një autoritet i huaj. Okej, faleminderit. Atëherë, hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Votoni, ju lutem, me elektronikë. Votoni, ju lutem, mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër, miratohet amendamenti. Vazhdojmë me votimin e amendamentit të katër deputetëve, pas nenit 6 që miratuam. Shtohet një nen i ri, i cili merr numrin 7 me këtë përmbajtje dhe nenet në vijim rinumërohen. Neni 7: “Në nenin 139 bëhen këto ndryshime: Në pikën 5, pas togfjalëshit “shpejtësi”, shtohen fjalët “duke sjellë rrezik serioz për përdoruesit e rrugës, sidomos në zonat urbane, përfshirë manovrat agresive, ndryshimet e shpeshta të korsisë pa sinjalizim dhe sjelljet josociale në rrugë”. Në pikën 7 bëhet ndryshimi si më poshtë: Pas togfjalëshit “tërheqëse” hiqen fjalët “të Barës dhe të Shalës”. Në pikën 8 bëhet ndryshimi si më poshtë: Masa e gjobës nga 10 000 deri në 40 000 lekë bëhet nga 20 000 deri në 60 000 lekë. Në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Vazhdojmë, po, zoti Manja. Vazhdojmë me votimin. Hidhet në votim amendamenti. Votoni, ju lutem! Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet amendamenti. Vazhdojmë me votimin me rinumërtimit bëhet neni 8. Neni 8. Votoni, ju lutem, me karton. Pro, kundër, abstenim. Me karton, ju lutem! Pro, kundër, abstenim. Miratohet. Para se të fillojmë votimin e nenit 5 të projektligjit, në bazë të nenit 76 të Rregullores, do të votojmë dy amendamente të deputetëve Ulsi Manja dhe Erion Braçe. Para nenit 5 të projektligjit shtohet një nen i ri, i cili pas rinumërtimit merr nenin 9 me këtë përmbajtje dhe nenet në vijim rinumërohen. Neni 9, titulli i nenit 171 ndryshohet nga përdorimi i syzeve optike dhe i aparateve të tjera gjatë drejtimit të mjetit, në përdorimi i aparateve telefonike dhe i pajisjeve digjitale të komunikimit, i syzeve optike dhe i pajisjeve të tjera gjatë drejtimit të mjetit. Në nenin 171, pas pikës 2, shtohet pika 2.1 dhe 2.2 me këtë përmbajtje: Pika 2.1 Ndalohet, gjithashtu, përdorimi i telefonit celular të mbajtur me dorë gjatë drejtimit të mjetit, të mjeteve të tjera, përfshirë biçikletat, automjetet deri në 50 cc dhe monopatinat me motor. Pika 2.2 Mbajtësi i lejedrejtimit të mjetit, të cilit, të cilit gjatë lëshimit ose rinovimit të lejedrejtimit i është vendosur kushti për korrigjimin e të metave nëpërmjet syzeve optike ose aparateve të tjera të caktuara, është i detyruar t'i përdorë ato gjatë drejtimit të mjetit. Zoti Kapri, merrni pak ngarkesë, zoti Kapri, shpërndajeni pak ngarkesën, të lutem! Në pikën 4, pas togfjalëshit “neni”, fjalët “tre herë brenda të njëjtit vit”, zëvendësohen me fjalët “dy herë brenda të njëjtit vit”. Në bazë të nenit 75, pika 3 e Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zoti Manja, zoti Braçe? Po, kalojmë në votim atëherë. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Hapet votimi me elektronikë. Votoni, ju lutem! Mbyllet votimi. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet amendamenti. Vazhdojmë me votimin e amendamentit të dytë të deputetëve. Pas nenit 9 që miratuam, shtohet një nen i ri, i cili merr numrin 10 me këtë përmbajtje dhe nenet në vijim rinumërohen. Neni 10 në nenin 184, pas nenit 11, shtohet pika 11.1 me këtë përmbajtje: 11.1. Kur nga verifikimet e parashikuara në pikat e këtij neni rezulton një vlerë alkoolike më e lartë se 0,5 gram për litër në gjakun e drejtuesit të mjetit dhe ky drejtues është konstatuar e ndëshkuar më parë për drejtim mjeti nën ndikimin e alkoolit ose në gjendje të dehur, në rast përsëritjeje merret masa e heqjes së lejes së drejtimit përgjithmonë. Në bazë të nenit 75, pika 3 e Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë. Zoti Kryetar, ndryshimet që ne propozojmë në nenin 10, heqja përgjithmonë e patentës për recidivistët, është në përputhje me direktivën 2626 të KE-së, e cila u lejon shteteve masa plotësuese ndaj drejtuesve recidivistë. Edhe ky nen është i dakordësuar plotësisht me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Shumë faleminderit! Faleminderit! Kalojmë në votim. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Votoni, ju lutem! Mbyllet votimi. 84 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet amendamenti. Vazhdojmë me votimin me karton të nenit 5 të projektligjit të paraqitur, që pas rinumërtimit bëhet neni 11 dhe neni 6 që pas rinumërtimit bëhet neni 12. Neni 11 pro kundër abstenim me karton, ju lutem. Pro kundër abstenim. Miratohet. Neni 12 pro kundër abstenim. Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Mbyllet votimi. 8 Miratohet në tërësi projektligji. Pika 3. Projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin nr. 8378, datë 22.7.1998, Kodi Rrugor i Republikës së Shqipërisë, të ndryshuar, nisma e deputetit Kliti Hoti. Ky akt kërkon shumicë të cilësuar votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Me elektronikë, ju lutem. Mbyllet votimi. Një votë pro, 0 abstenim, 83 kundër. Projektligji nuk miratohet në parim. Pika e 4, projektligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër Shyqyr mbaroi bateria. 8378, datë 22.7.1998, Kodi Rrugor i Republikës së Shqipërisë, ndryshuar, nisma e deputetit Erald Kapri. Ky akt elektronik. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 0 vota pro, 0 abstenim, 81 kundër. Projektligji nuk miratohet në parim. Pika 5, projektligji për sektorin e energjisë elektrike. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: 2 votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet projektligji në parim. Kalojmë votimin nen për nen me karton sipas variantit të komisionit përgjegjës. Me karton ju lutem. Neni 1 pro kundër abstenim miratohet. Neni 2 pro kundër abstenim miratohet. Neni 3 pro kundër abstenim miratohet. Neni 4 Neni 7 pro kundër abstenim miratohet. Neni 8 pro kundër abstenim miratohet. Neni 9 pro kundër abstenim miratohet. Neni 10 pro kundër abstenim miratohet. Neni 11 pro kundër abstenim miratohet. Neni 12 pro kundër abstenim miratohet. Neni 13 pro kundër abstenim miratohet. Neni 14 pro kundër abstenim miratohet. Neni 15 pro kundër abstenim miratohet. Neni 16 pro kundër abstenim miratohet. Neni 17 pro kundër abstenim miratohet. Neni 18 pro kundër abstenim miratohet. Neni 19 pro kundër abstenim miratohet. Neni 20 pro kundër abstenim miratohet. Neni 21 pro kundër abstenim miratohet. Neni 22 pro kundër abstenim miratohet. Neni 23 pro kundër abstenim miratohet. Neni 24 pro kundër abstenim miratohet. Neni 25 pro kundër abstenim miratohet. Neni 26 pro kundër abstenim miratohet. Neni 27 pro kundër abstenim miratohet. Neni 28 pro kundër abstenim miratohet. Neni 29 pro kundër abstenim miratohet. Neni 30 pro kundër abstenim miratohet. Neni 31 pro kundër abstenim miratohet. Neni 32 pro kundër abstenim miratohet. Neni 33 pro kundër abstenim miratohet. Neni 34 pro kundër abstenim miratohet. Neni 35 pro kundër abstenim miratohet. Neni 36 pro kundër abstenim miratohet. Neni 37 pro kundër abstenim miratohet. Neni 38 pro kundër abstenim miratohet. Neni 39 pro kundër abstenim miratohet. Neni 40 pro kundër abstenim miratohet. Neni 41 pro kundër abstenim miratohet. Neni 42 pro kundër abstenim miratohet. Neni 43 pro kundër abstenim miratohet. Neni 44 pro kundër abstenim miratohet. Neni 45 pro kundër abstenim miratohet. Neni 46 pro kundër abstenim miratohet. Neni 47 pro kundër abstenim miratohet. Neni pro kundër abstenim miratohet. Neni 51 pro kundër abstenim miratohet. Neni 52 pro kundër abstenim miratohet. Neni 53 pro kundër abstenim miratohet. Neni 54 pro kundër abstenim miratohet. Neni 55 pro kundër abstenim miratohet. Neni 56 pro kundër abstenim miratohet. Neni 57 pro kundër abstenim miratohet. Neni 58 pro kundër abstenim miratohet. Neni 59 pro kundër abstenim miratohet. Neni 60 pro kundër abstenim miratohet. Neni 61 pro kundër abstenim miratohet. Neni 62 pro kundër abstenim miratohet. Neni 63 pro kundër abstenim miratohet. Neni 64 pro kundër abstenim miratohet. Neni 65 pro kundër abstenim miratohet. Neni 67 66 pro kundër abstenim miratohet. Neni 67 pro kundër abstenim miratohet. Neni 68 pro kundër abstenim miratohet. Neni 69 pro kundër abstenim miratohet. Neni 70 pro kundër abstenim miratohet. Neni 71 pro kundër abstenim miratohet. Neni 72 pro kundër abstenim miratohet. Neni 73 pro kundër abstenim miratohet. Neni 74 pro kundër abstenim miratohet. Neni 75 pro kundër abstenim miratohet. Neni 76 pro kundër abstenim miratohet. Neni 77 pro kundër abstenim miratohet. Neni 78 pro kundër abstenim miratohet. Neni 79 pro kundër abstenim miratohet. Neni 80 pro kundër abstenim miratohet. Neni 81 pro kundër 84 pro kundër abstenim miratohet. Neni 85 pro kundër abstenim miratohet. Neni 86 pro kundër abstenim miratohet. Neni 87 pro kundër abstenim miratohet. Neni 88 pro kundër abstenim miratohet. Neni 89 pro kundër abstenim miratohet. Neni 90 pro kundër abstenim miratohet. Neni 91 pro kundër abstenim miratohet. Neni 92 pro kundër abstenim miratohet. Neni 93 pro kundër abstenim miratohet. Neni 94 pro kundër abstenim miratohet. Neni 95 pro kundër abstenim miratohet. Neni 96 pro kundër abstenim miratohet. Neni 97 pro kundër abstenim miratohet. Neni 98 pro kundër abstenim miratohet. Neni 99 pro kundër abstenim miratohet. Neni 100 pro kundër abstenim miratohet. Neni 101 pro kundër abstenim miratohet. Neni 102 pro kundër abstenim miratohet. Neni 103 pro kundër abstenim miratohet. Neni 104 pro kundër abstenim miratohet. Neni 105 pro kundër abstenim miratohet. Neni 106 pro kundër abstenim miratohet. Neni 107 pro kundër abstenim miratohet. Neni 108 pro kundër abstenim miratohet. Neni 109 pro kundër abstenim miratohet. Neni 110 pro kundër abstenim miratohet. Neni 111 pro kundër abstenim miratohet. Neni 112 pro kundër abstenim miratohet. Neni 113 pro kundër abstenim miratohet. Neni 114 pro kundër abstenim miratohet. Neni 115 pro kundër abstenim miratohet. Neni 116 pro kundër abstenim miratohet. Neni 117 pro kundër abstenim miratohet. Neni 118 pro kundër abstenim miratohet. Neni 119 pro kundër abstenim miratohet. Neni 120 pro kundër abstenim miratohet. Neni 121 pro kundër abstenim miratohet. Neni 122 pro kundër abstenim miratohet. Neni 123 pro kundër abstenim miratohet. Neni 124 pro kundër abstenim miratohet. Neni 125 pro kundër abstenim miratohet. Neni 126 pro kundër abstenim miratohet. Neni 127 pro kundër abstenim miratohet. 30 pro kundër abstenim miratohet, neni 131 pro kundër abstenim miratohet, neni 132 pro kundër abstenim miratohet, neni 133 133 pro kundër abstenim miratohet, neni 134 pro kundër abstenim miratohet, neni 135 pro kundër abstenim miratohet, neni 136 pro kundër abstenim miratohet, neni 137 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hapet votimi në tërësi me elektronik. Votoni ju lutem me elektronik. Votoni ju lutem me elektronik. Mbyllet votimi në tërësi, 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet edhe në tërësi projektligji. Kalojmë pika 6 e rendit të ditës për informacionin elektronik të transportit të mallrave. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 84 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Miratohet projektligji në parim. Kalojmë në votimin nen për nen me karton, sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1. Pro? Kundër? Abstenim? Votoni me karton, ju lutem! Me karton. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 3. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 4. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 5. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 6. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 7. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 8. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 9. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 10. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 11. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 12. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 13. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 14. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 15. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 16. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Neni 17. Pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Kundër? Abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Mbyllet votimi në tërësi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet në tërësi projektligji. Pika 7, projektligji për një shtesë në ligjin nr. 7703, datë 11.5.1993 “Për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë”, të ndryshuar”, nisma e deputetes Jorida Tabaku. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë. Urdhëro? Të thjeshtë votash për miratim. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 0 vota pro, 0 abstenim, 80 kundër. Projektligji nuk miratohet në parim. Kalojmë te pika 8 e rendit të ditës, projektvendimi “Për miratimin e Planit Strategjik të Kuvendit të Shqipërisë 2026-2030”. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 82 vota pro, 0 kundër, 0 abstenim. Projektvendimi miratohet. Pika 9, projektvendimi “Për ngritjen e Nënkomisionit për Auditimin e Sektorit Publik”. Fusha e veprimtarisë së nënkomisionit përfshin ndjekjen e zbatimit të buxhetit të shtetit gjatë vitit buxhetor, performancën e treguesve për programet buxhetore, duke marrë informacione nga Ministria e Financave, njësitë e qeverisjes së përgjithshme. Pika b veprimtarisë ekonomike të institucioneve të qeverisjes qendrore, organeve të pushtetit vendor dhe pikat e tjera të cilat i keni të i keni në në sistem. Nënkomisioni përbëhet nga anëtarët nga 7 anëtarë si më poshtë: zoti Igli Cara, kryetar nga Partia Demokratike, zonja Antoneta Dhima, nënkryetare nga Grupi Parlamentar i Partisë Socialiste, zoti Ermal Elezi, anëtar nga Grupi Parlamentar i Partisë Socialiste, zoti Andi Qose, zoti zonja Zamira Sinaj, zoti Saimir Hasalla, zoti Besart Xhaferi, zonja Elda Hoti, zonja Ledina Alolli. Anëtar zëvendësues zoti Onid Bejleri dhe zoti Xhelal Mziu. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit: një votim me elektronikë, votimi është i hapur, hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 84 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Projektvendimi miratohet. Kalojmë te pika 10, projektvendimi “Për ngritjen e Nënkomisionit për Administratën Publike”. Ngritja e këtij nënkomisioni për administratën publike do të jetë në përbërje të Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike. Fushën e përgjegjësisë e keni në sistem. Përmbajtja është: 1. Ermal zoti zoti Ermal Pacaj, kryetar. Zoti Kapri, ju lutem, ju lutem, zoti Kapri. Zoti Kapri. Zoti Ermal Pacaj, kryetar, zonja Aulona Bylykbashi, zoti Olsi Komici, zoti Gent Strazimiri, zoti Saimir Korreshi, zoti Tedi Blushi, zoti Tedi Mula janë anëtarë, anëtarë zëvendësues zoti Erjo Mile dhe zoti Arian Ndoja. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Votoni, ju lutem. Mbyllet votimi. 75 vota pro, 0 kundër, 0 abstenim. Projektvendimi miratohet. Pika 11. Uluni, ju lutem, uluni. Ama ky ishte qëllimi të bënit të bënit muhabet. Ja arritët, ja. Ja arritët. Suksese. Projektvendimi për ngritjen e nënkomisionit për zhvillim të qëndrueshëm në përbërje të Komisionit për Burimet Natyrore, Infrastrukturën dhe Zhvillimin e Qëndrueshëm. Ngritja e nënkomisionit për zhvillim të qëndrueshëm në përbërje të Komisionit të Përhershëm Parlamentar Burimet Natyrore, Infrastrukturën dhe Zhvillimin e Qëndrueshëm. Fusha e përgjegjësisë së këtij komisioni është zhvillimi ekonomik dhe social, rritja ekonomike e qëndrueshme, realizimi i objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm dhe Agenda 2030 e OKB-së. Nënkomisioni përbëhet nga 7 anëtarë si më poshtë: zonja Ilva Gjuzi, kryetare, zoti Blendi Himçi, zëvendës kryetar, zonja Besa Spaho, zoti Klevis Jahaj, zonja Bora Muzhaqi, zonja Klodiana Çapja, zoti Kliti Hoti, anëtar, anëtar zëvendësues zonja Antoneta Dhima. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim me elektronikë. Votimi është i hapur. Hapet votimi me elektronikë. Hapet votimi, vazhdon votimi. Yes. Mbyllet votimi. 82 vota pro, 0 kundër, 0 abstenim. Projektvendimi miratohet. Pika 12, projektvendimi për ngritjen e nënkomisioneve pranë Komisionit për Bujqësinë, Ushqimin dhe Zhvillimin Rural. Në mbështetje të nenit 78 të Kushtetutës dhe neneve 19.2 e 55 të Rregullores, Kuvendi propozon ngritjen e tri nënkomisioneve pranë Komisionit për Bujqësinë, Ushqimin dhe Zhvillimin Rural, Nënkomisioni për Mbështetjen Financiare të Bujqësisë, Nënkomisioni për Ushqimin, Nënkomisioni për Infrastrukturën dhe Zhvillimin Rural. Fusha e përgjegjësisë, kryesia dhe anëtarësia e nënkomisioneve do të caktohen me vendim Kuvendi. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 76 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Projektvendimi miratohet. Pika 13, projektvendim për ngritjen e Nënkomisionit për Integritetin e Informacionit Publik, Dezinformimin dhe Ndërhyrjet e Huaja në përbërje të Komisionit për të Drejtat e Njeriut dhe Mjetet e Informimit Publik, ngritjen e Nënkomisionit për Integritetin e Informacionit Publik, Dezinformimin dhe Ndërhyrjet e Huaja në përbërje të Komisionit për të Drejtat e Njeriut dhe Mjetet e Informimit Publik. Fusha e përgjegjësisë së këtij nënkomisioni do të mbrojtjen e proceseve demokratike dhe integritetit të informacionit publik, lirinë e medias, si dhe politikat, mekanizmat institucionalë dhe zhvillimet teknologjike që ndikojnë në mjedisin informativ dhe digjital. Komisioni përbëhet nga 5 anëtarë, si më poshtë: zonja Iris Luarasi, kryetare, zoti Agron Gjekmarkaj, zëvendëskryetar, zoti Ardit Bido, zoti Arbjan Mazniku, zonja Greta Bardeli, anëtar. Ky akt përbën kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim me elektronikë, votimi është i hapur, hapet votimi me elektronikë. Mbyllet votimi. 81 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Projektvendimi miratohet. Këtu mbyllet procedura.